kanë plasur oferta të Komodita Home. Super oferta. Po, ishim, ne ishim të parë, sa ishte kjo? Sa ishte kjo, po kjo? Po kjo këtu, o Blerta, që janë gjithë të gjëra, mirë se erdhe në program, Blerta Sadika. Mirë se u gjekë, nësi të jemi juve. Edhe për ne shumë kënaqësi të prezentojmë pikërisht Garage Sale, që është i 5 TV të radhazi që bëhet në Komodita Home. Si të stilin amerikan që ne vdesim, domethënë, nxjerrim këto gjërat që janë me oferta me çmime fantastike që duam të kemi patjetër. Po, po, siç e thatë edhe juve, jemi në një super ofertë. E që për klientët tan tashmë është e njohur pasi që vjen për të 5-tin vit radhazi. Bëhet fjalë për garage sale. Në fakt, çmime deri në 70% ulje, produkte deri në 4000 produkte në ofertë. Wow. Dhe afate deri në datën 22 tetor. 22. Tarko, tarko me vrap. Sot kemi, sa është data sot, 16 dhe 22, kanë ku me vrap që dëvin. Pa tjetër, pa tjetër. Pak për historiku në garage sale. Në fakt, garage sale ka filluar fillimisht në Amerikë, në shtëpit tradicionale, amerikane, ku zgjidhin që të nëzirin produktet e tyre shtëpjake, për para shtëpive dhe garage të tyre, që të shistin, këto mund të ishin orendi, libra e të tjera. Kjo u morë pastaj si një motiv shqitjesh nga europianet, por në fakt, jo më nga familjet europiane, por nga bizneset. E Komodita Home e soli këtë tradit shqitjesh për herë të parë, para 5 vitesh, dhe vazhdojmë për 5 vite sukseshëm për të sjell uljet më të mirë në të gjitha kategoritë të produkteve, në tekstil, në guzhin, në aksesor guzhine, në aksesor të dhomës së gjumit, në produktet për fëmi, në produktet e udhëtimit dhe mbi të gjitha në koleksionet e reja. Ka ndodhur ndonjëherë me ulje koleksionet e reja? Koleksionet e reja? Koleksionet e reja në Garage Sale, po. Nuk e di, vetëm ju mund ta bëni këtë gjë që koleksionet e reja mund t'i ulni, vetëm ju mund bëni nga këto uljet. Shiko. E dashur, ta nisim atë. A ti shkojmë se ai është tjetër, patjetër, sepse Komodita Home njihet edhe për prodhimet e dyshekëve dhe eksportimin në Europë dhe në Amerikë, përveç në rajon dhe në Shqipëri patjetër. Por përpara më lejoni t'ju them klientëve ku mund të na gjejnë. Na gjeni në 22 dyqanet tona, na gjeni në rrjetet tona sociale, Instagram, Facebook, në web faqe, në faqen e webit. Po ashtu dhe në kanalin ton që mund ta shkarkoni lehtësisht Komodita Home në telefonat tuaj dhe online. Nëse juve nuk vini tek neve, neve vim tek juve në shtëpi tuaja, 0800 0808, telefononi falas dhe bëni porosin tuaj. Pa humbur kohë kalojmë tek dysheku tani. Kemi sjell një dyshek që përveç se është një super dyshek, për momentin është edhe me një super ulje. Vjen me 70% ulje Komodita Hybrid, që tani e merrni në ofertë për vetëm 49.990 lekë, por nuk është e gjitha. Ky dyshek vjen po ashtu dhe me 5 dhurata. Përfshim i organ Komodita Medium Line, set çarçafësh zarf dopjo dhe 2 jastëk Komodita Medium Line, por dhe një korniz. Korniz, aksesor shumë i rëndësishëm për dhomën e ndënjes apo për dhomën e gjumit. E gjitha, ulja është 49.990 lekë, 70% ulje dhe bashkë me dhuratat. Pa tjetër, kompletoni krevatin tuaj me elementët që i duhen vetëm në garage sale me këtë super ulje. Super, super ulje, dhe shikojni që nga i ulje goxha e madhe 70% që përfshin gjitha aksesorit. Është 70% ulje plus edhe dhuratat. Shiko, është event më vete të marrësh me këtë çmim një dyshek të Komodita. Pa tjetër. Komodita njihet për cilësinë fantastike të dyshekve, kështu që është realisht event. Folur për dyshekun pastaj, dysheku Komodita Hybrid, nga vetë emri Hybrid, është i përbërë nga disa shtresa gjashtë të tilla, të cilën ndërthuren shumë mirë për të sjellë edhe një komfort dhe komoditet në të fjetur. Tre shtresa bazë, poliuretane bazë për mbështetje dhe jetgjatësi, susat individuale, teknologjia fillimit të dyshekve e fundit, individuale mbështjell me mikrofiber, po ashtu shtresa memory e cila bën memorizimin e konturëve dhe anatomisë së trupit, vjen me këtë pamje madhështore nga mbështjellësia dhe shtresa e sipërme viskoz, antialergjike, antibakteriale, 30 cm lartësi dhe 10 vite garanci, por 10 vite garanci do të thonë 10 vite jetgjatësi, pasi që jetgjatësia është shumë e madhe patjetër. Absolutisht. Hajde pak ti tani se kemi këtu çaj. Hajde, në mini garazhin ton të improvizuar këtu. Kjo është një mrekulli më vete. Patjetër. Kjo është shumë e bukur. Çfarë kemi këtu? Atëherë, fillojmë me një mbulesë që është për herë të parë në këtë ofertë. Vjen për vetëm 3.990 lekë. Mbulesa Komodita Velvet e përbër nga 3 pjesë, mbulesa dhe 2 klofja stëkësh. Në fakt, kjo mbulesë është shumë e sugjeruar dhe nga arkitektët për t'i dhënë edhe një pamje sa më moderne dhe bashkohore dhe dhomës së gjumit. Kjo mbulesë si asë njërë më parë për 3.990 lekë në ngjyra nga më të ndryshmet i gjeni dhe në dyqanet tona. Okay.
Po ashtu, me që po hymë dhe në sezonin e freskët, kemi Jorgani. Jorgani këtu. Jorgani aty. Komodita medium line. I ngroht, i but, lahet, lehtësisht. Dhe gjeni për vetëm 2.990 lek për masën dopjo dhe 2.490 lek për masën teke. Për të zinë për... Jurë ka është ta vendë në dorë. Ske faj, Jurë, pa të janë të përpime. Për batanien komodita, om s'kemi që fa flasin pasi që është një batanie që të gjithë e kanë nga një të paktën, por që me qmime që janë tani, asë njërës të tepër. Sa da shkom batania të ne? Për masa dopjo, për vetëm 1.490 lek. Për teke që ta vëmë këshu? Për vetëm 890 lek. 890 lek. Kanë gjyrat? E but, e ngrot në gjyrat pa fund me i gjeni në dyqanet e komodita home. Të kalojmë tek kuzhina me qënë se jemi me tavelën që në fërë. Më të rogjën shumë këto, shumë vjeshtake më duke. Pa tjetër janë dizajnët të tila, por në fakt në dyqanet tona i gjeni dhe dizajnët dhe ngjyrat të tjera. Për vetëm 3.490 lek, marim setin me 18 pjesë, me material guri që jep edhe fortësi, por që dhe janë ma afer natyres, ma ekologike dhe gjitha më rap. Përveç këtyre, dizajnë, ngjyra dhe forma nga më të ndryshmet i gjeni në dyqanet tona. Por, servimi është pa tjetër i rëndësishëm dhe shumë i rëndësishëm, por më rëndësishmja është gatimi. A ne du të gatuaj mirë. Atje, atje. Aja farë dhe do servirim. Dhe... Qarë kemi ne atje? Kemi setin e të nxereve Belly Shape, që vjen me 6 pjesë. Një set që përbëhet nga 2 të nxere, një të nxere 20 cm, 24 cm, vinë bashkë me kapakët të tyre për katës, po ashtu, bashkë edhe me set i ka dhe tiganët, një tigan rumbullak dhe një tigan grill. E gjitha kjo për të kompletuar të gjithë pjesën e gatimit në shtëpit tona. Veç të tjera është, përmbajtja. Për të shiojmë një qikë se i kemi në ekran që sa të bëra që janë. Materiali. Materiali. Pa tjetër, me shtresa të përforcuara që mos gërvishen, mos në gjithët ushqimi, përveç këtyre dhe janë edhe me bazën që eruan zesin dhe nëzësia shpërdajt në mënyrë të një trajshme të gjithë enën, që do me thënë s'kemi nevoj edhe të shpenzojmë shumë energji. Kështu, dhe qmimi, qmimin shmë kryesorja, 8.490 lek, e gjeni vetëm në garage sale, këtë superset prej 6 pjesës. Po kë këtu? Aja ty në fakt është ndër produktet më të pëlqyra në Komodita Home, dhe që klientët tanë gjithmonë në ofert dhe jo në ofert, e pëlqen dhe e blenjë, është Nutrifast. E dim se sa rëndësishme është të kemi një jetë të shëndeshme, të bëjmë ato smoothie të shëndeshme, të sugjeruara dhe nga dietologët, dhe kështu vjen Nutrifast, për të bluar, ekstraktuar, dhe që është më rëndësishme për të mos humbur vlerat ushqyese të përbërjeve që neve bluajmë dhe ekstraktojmë. Nutrifast me 1.000 watt fuqi, vjen për vetëm 6.990 lek, me 3 gota, me 1 termos, me 1 liber që është një udhëzua si për kryerë si të përdoret, qëfar të gatuaj me receta, por dhe me garancin për katëse. Nutrifast dhe njëherë për 6.990 lek, si asë njëherë më parë dhe shumë arsyeshëm. Po qarqaf kemi atje? Kemi dhe qarqaf atjetër, qarqafët për vetëm 3.490 lek, për masa, dopjo, dhe për masa teke për 2.490 lek, 100% pambuk, qarqaf, zarf. Duan t'i marru në dorë, duan që t'i lërë këtu. Vinë në super ofertë, dhe materiali në 100% pambuk që i bën anti-allergjik, antibakterial. Pa tjetër në Komodita Home, gjeni një gamë shumë të gjërë të dizajneve, shumë lojshmëris, produkteve dhe këtu është një pjesë shumë e vogël. Absolutisht shqipa. Pa ja bazhuri është në ofertë. Gjitha janë ofertë dhe bazhur, pastaj produktet e udhëtimit që kemi valigjet që janë në super ofertë apër momentin, tapetët, tekstili, guzhina, aksesor nga më të ndryshmët. Gjithçka në Komodita Home në këtë ko është me ofertë, të lutem sepse do jenë pa tjetër zonja që janë duke në ndjekur në këtë moment, edhe zotrinë, pse jo, kuriozore, okej, ka shmime, ka shtmira, ku, si? Në 22 dyqane tona në të gjithë Shqipërinë, dhe përveç kësaj, në rjetët tona sociale, në Instagram, në Facebook, në gjeni po ashtu dhe online, telefononi falas në 0800-0808 dhe neve vim pranë shtëpijeve të vaja. Absolutisht, 0800-0808 është numri telefonit, telefononi tani dhe pa diskutim bëni tuaj në këtë super oferta. O, Julka, që të marim? Deri me datë 22 të tërë, mos harrojmë. Mos harrojmë. Kumë qërqaf njërë, po. Qërqaf, o? Në i tani e do marë, në i set pjata është do da marë, edhe të nxeret më duen. Unë sugjeroj dhe rekomandoj të vizitoni dyqanet tona, pasi atje gjeni shumë lojshmërinë e produkteve. Këtu janë shumë pa krahasuar me gamën e gjerë të produkteve, dhe të gjitha me super ulje tani për garage sale.
mua jesh Ilja më pëlqen, kështu që unë këtë ta marr që tani. Faleminderit që na keni ndjekur. Faleminderit Blerta për gjitha ofertat. Mos harroni të shkoni tek Komodita Home për të bërë tuajet ofertat me zbritje. Flasin deri më 22 tetor. Deri në 70% ulje ore. E kuptoni se çfarë ulje është të çmendura për garage sale të bën Komodita, kështu që me vrap atje, unë dhe Jul ka po marrim ç'kemi për të marrë këtu, pastaj e bëjmë gjirë edhe nga dyqaret. Patjetër që po. Faleminderit. Faleminderit juve. Vazhdim të mbar të ditës, shihemi nesër. Pafshim.